Po të mos flasim pastaj për këtë prokurorin aktualisht që ka deklaruar këtë akt akuzën ndaj këtyre burrave që kemi atje, i cili është prokuror që ka dështuar për ballë Fatmir Limës, që ka mbrojtur akuzën ndaj Fatmir Limës dhe ka dështuar. Dhe ai tani do me çdo kusht të dënoj dikën që thotë edhe unë jam i suksesshëm diku. Në imagjino me çfarë merren, ata janë vogëlësira personale të cilat ndërtohen në këtë çështje. Pa se juve e that, nëse do nisemi nga akuza e bie që këta s'kan pas kohë të luftojnë, vetëm të merren në trafik. Jo, marr vetëm ata që ka imagjinojnë këta që se janë marrë me këtë çështje fare.